شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Një ditë prej ditësh ishin mësye Abu Bekri edhe Omeri me shku të pejgamberi alayhis salam. Këtë në herë vllazën që ta pleq që i kemë për para e kanë pas tradit me vizitua njëri tjetrin, të na kara ajo tash. Nuk ka ibadet mo, vizita sa mo ibadet të musliman. Për arsye se do të me vend telefon një hera bën me orë, pastaj ata prishi punën e kuta diune, atër jo kanë shku me nej të Resulullahi alayhi salatu wassalam, e ti sot për me shku të një hosh të lash bohesh, tu i paraqit kërkesa a muj mu taku me ty. Shumë mirë të pejgamberi kanë taku 5 herë ditë në xhami. Pejgamberi alayhis salatu wassalam ka qenë me gjokstapur për musafir, o mësye Abu Bekri dhe Omeri me shku të aj. Kur kanë shku të dera e shtëpis, problemin më të madh që e kanë pas, cili me hi për para. Të lashja me modhe që e ka pas Abu Bekri dhe Omeri, cili me hi të pejgamberi i pari. Edhe na çashtu e kemi. Cili me hi në post i pari. Cili me marë karrikën i pari, kërsh bëhmi me marë postin. Ata e kanë post për kundërten. Ja ka nisë Abu Bekri ka thonë Omerit, hino Omer ti të pejgamberi, ka thonë ja. Çfarë? Unë me hi të pejgamberi pari, ja s'bën. Thët të me hi ti ja Abu Bekr, pse? Thët se ty Zotit ka përmen në Kur'an i Kerimin. E njëri që e ka përmen Zotin në Kur'an, unë me i pri me hi të pejgamberi s'bën. Thët kun ka përmen Zotin në Kur'an, thët Allahu Dhul Gjelal, thët ka përmen në Kur'an i Kerimin në shpellën e thorë, kur ke qenë duke ulltu me pejgamberin tu e ba emigrimin hijretin, thët ka përmen Zoti Dhul Gjelal, edhe të ka thonë shoku i pejgamberit alayhis salam. Çka i thojnë kësaj? O kësaj i thojnë shumë letë shqip, i thojnë respekt ndaj Abu Bekrit. Abu Bekri po ja këthën thët ja Omer, thët kur se si s'pon me hi para teje, se shejtani sa herë takohet me ty, s'kudzon rrugën që kalon ti me kalu, po kalon në tjetër rrugë. Shejtani s'kudzon mu taku me ty. Thët jo Abu Bekr, se ti krejt pasurin e ke dhonë për Zotin. Edhe kur del pejgamberi alayhis salatu wassalam, e nin këtë fjalë, i nin të dytë të e bakit zhurën të shtëpia e tina, të pragu i derës shtëpisë tina, edhe i thët, çka ndodhi me ju dy? Thët o pejgamber Abu Bekri, nuk muj thët me hi para Omerit të ti. Edhe Omeri thët, vallahi ja Rasulallah, kur ka qenë puna rrezik, me emigrua me dalë pej Mekës në Medinë, thët unë s'ka marrë me ty ka ardhe Abu Bekri, a muj me hi para këtina, von me shkel këtë vlla me ardhe të ti, andaj qa bon pejgamberi alayhis salam, e mur Abu Bekrin në dorën e djathtë, edhe Omerin në dorën e majtë, thët hajdo Abu Bekr edhe Omer po him s'bashku, se vallahi qështë të këna me hinë gjenet. Qysh? Të urejt me thonë jo, për ti e din une kush jom e ti pojnë para me. Po une kur jom ti dhe të me thonë, s'bon, na këtë tradite kemi mbjell, vetvetja kemi mbjell, ani mirë më në kush jeti? Ti jeni kulli Allah Dhul Gjelal, jeni muslimon, s'prish pun, a i tjetëri me qenë ma i mirë se ti. لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك